ka fituar, ka filluar prej kosh. Dhe dyta, që Zoti Rama e ka kuptuar që Partia Socialiste është konsumuar shumë dhe do të kërkon të gjejë një mekanizëm për zgjedhjet e vitit që vjen. Dhe mekanizmi, si pas ti, nuk është me fytyra të vjetra dhe me emra të vjetër. Por unë do të thosha që edhe pse Zoti Rama mendon që në Partinë Socialiste ka figura apo personazhe të vjetër, asnjë prej tyre nuk ka krijuar një profil politik që ne me të vërtetë të themi që e rrezikon seriozisht ose më saktë do ta drejtoj Partinë Socialiste pasi të largohet Zoti Rama. Mos do ketë emër një emër të ri, Zoti Qafoku, me që e thatë që listën e drejtuesve do ta zëvendësojnë 19 vjeçar, mos është menduar si një pasardhës. Një i ri, një re. Ajo vajza se po e lexoj emrin se Helena, ne keni fjalën. Helena Kaçe. Po. Tani Helena e PS-s, jo Helena e Trojës, nuk mund bëhet kurrë në këto kushte e ardhme e Partisë Socialiste. Nuk ka ndodhur, nuk ndodh në historinë politike Greta që kryetari të caktoj një 19 vjeçare apo një 19 vjeçar dhe realisht ai do jetë kryetari asaj partie kur ai kryetari aktual nuk do jetë. Nuk ndodh kështu, nuk është rregull ky. Do të thonë nuk se ajo vajzë Rama, Zoti Rama ka treguar që dita surprizoi për shumë gjëra. Dhe me që e nisët jo, kështu rast, ju e dhunë me të itën retorike vazhdova. Jo, në këtë rast u habitë dhe ata që ishin aty dhe ne që nuk ishim aty. Por problemi është që pa. Helena nuk ka për të bërë njërë kryetar e Partisë Socialiste dhe pasarës e Edi Ramës. A i që do bëhet kryetar mbas të largohet Rama, do e mos do të fitoj një betej politike dhe Helena nuk mund të fitoj një betej politike brënda Partisë Socialiste. Edi Rama vetë e ka vetë eksperiencën që drejtoi PS-n dhe mori drejtimin e PS-s duke bërë betejë me atë që quaj legjenda e Partisë Socialiste me Fatos Nanën. Nuk dhurohet drejtimi i partisë Greta. Kjo shihni si një